Pas plotësimit me tre antarë të rinj, 7 gjyqtarët e gjykatës kushtetuese zhvilluan mbledhjen e parë më 29 dhjetor, por këtë javë pritet të zhvillohet sërish mbledhja e gjyqtarëve, me rend ditë shqyrtimin e çështjeve që sipas ligjit I përkasin për kompetencë, por edhe për të kryer veprimet e nevojshme përgatitore dhe organizative për rifunksionimin e gjykatës. Euronews Albania kontaktoi me antaren Vitore Tusha, të cilës I ka mbaruar mandati, por prej janarit të vitit 2019, ushtronte funksionin e zëvendës kryetarit të Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, si dhe ushtron kompetencat e kryetarit të gjykatës kushtetuese. Tusha thotë se mos rizjedhja e saj në KED nuk prek vijimin e detyrës. Qënja ime në detyrë nuk lidhet me shortin për këshillin e emërimeve në drejtësi, ku pas 3 viteve, këtë herë nuk më reago klam. Unë jam në detyrë dhe do të qëndroj si pas parashikimeve ligjore dhe në plotësimin e vakancave që duhet të vinë nga radhët e gjyqtarëve të gjykatës së lartë. Plotësimi me 9 antar I kushtetueses tashmë varet nga ngritja e gjykatës së lartë, e cila pasi të bëhet me 15 antar, mund të propozojë 3 emrat për në gjykatën kushtetuese.